fatin timp cu șocaș grua, amecăm ba pomedu, unul linda de urmă. E shtuna në Al Pazar vazhdon të dhuroj humor e buzëqeshje në familjet shqiptare. Në mbrëmjen e tretë të këtij sezoni, Agron Llakaj dhe ansambli aktorëve në Al Pazar përcollën problematikën e jetës së përditshme sociale politike përmes sarkazmës, ironisë, batutës e humorit të hollë. A ju pëlqen pyet? Po, shumë. Shumë bukur. Atëre, drejtor i pyjeve në puk. Këtë javë show i nostalgjisë i takimit me personazhet emblematik të artit shqiptar, të muzikës, teatrit dhe kinemas, solli një tjetër ikon, artistin e popullit, aktorin e njohur Dimitër Orgocka. Faleminderit shumë dhe bere shumë mirë që ma solle edhe mua dhorkën sonte. Korçari Orgocka është gjithashtu regjisor me karrierë të pasur në teatrin Çajupi. Ai ka vënë në skenë 104 premiera në teatrin e Korçës, Fierit, Elbasanit, Prishtinës apo Shkupit. Al Pazar do të vijojë kështu, të sjellë të qeshura në mënyrën e tij, duke u bërë kryefjala e humorit në mbrëmjet e të shtunave të Vision Plus.